Është një ditë e gjatë, nëse keni pyetje, jam I gatshëm t'i marr ato. Lusi përgjigje Fax News. Zoti Basha, a keni kërkuar ndërhyrjen e policisë dhe nëse po, në çfarë kohë e keni kërkuar dhe a mundën protestuesit që të vinin deri këtu pranë jush? Më falni një pjesë të fundit pyetjes. A mundën protestuesit që të ngjiteshin deri në këtë sallë? Për ngjarjet besoj që keni raportuar me profesionalizëm dhe janë shpalosur në sytë gjithë shqiptarëve dhe për fat keq edhe të opinionit ndërkombëtar. Fal raportimit që ju keni bërë. Dhe ata që janë ngjitur këtu nuk janë protestues. Ata që janë ngjitur këtu janë kriminalë. Janë ushtar të krimit. Janë njerëz të dhunës. Strehës së fundit së Liberishës. Demokratët nuk kanë nevojë të dhunojnë shtëpinë e lirisë. Nuk kanë nevojë të përplasen me njëri tjetrin, nuk kanë nevojë të derdhin gjakun e njëri tjetrit për hallat e së Liberishës. Dhe nuk do ta bëjnë këtë. Ndërsa policia e shtetit, siç e thash, duhet ta ndajë fare mirë në dy pjesë. Rolin e punonjësve të policisë dhe neglizhencën kriminale në urdhat politikë të Tiranës, ku një orë gjysmë pasi ishin prononcuar të gjitha kancelaritë perëndimore, policia pretendonte se s'po ndodhte asgjë. Këtu tregon qartë sepse cili është problemi. Problemi nuk janë punonjësit e thjeshtë policisë, që marrin 400.000, 500.000, 600.000 lekë rrok për të shqyer fëmijët e tyre dhe mezi ia dalin të paguajnë faturat e tyre. Problemi është partia shtet që e përdor dhe e ka kthyer policinë në një instrument të jo të mbrojtjes, po të shkeljes ligjit, jo të mbrojtjes, po të dhunimit qytetarve, jo të mbrojtjes, po të dhunimit kushtetutës dhe drejtave themelore qytetarve dhe në ditën e sotme e përdori si një instrument për të përshkazuar planin e dhunës dhe të sulmit të dhunshën të Liberishës kundër Partisë Demokratike. Dhe për këtë, Partia Demokratike do të ndërmarë gjitha hapat politik dhe ligjore. Për të zbardhur se pse policisë ju desh një orë gjysëm pas reagimeve të kancelarive perëndimore të kuptonte skenarin e dhunës. Për të zbardhur përgjegjësi dhe për të çuar përgjegjësit para ligjit, sepse arsyeja është fare thjesht. Është vëllazëria Rama Berisha. Sot me në protest jam hedhur edhe disa granata të vogla, të cilat në fakt nuk është e qartë se nga cila anë kanë ardhur, po dyshohet se janë hedhur nga kanë ardhur nga brenda selis. A i druani një hetimi nga policia dhe a ka patur procedura nga mbështetësit tuaj? Nuk ka Partia Demokratike asnjë mjet të tillë. Dhe për këtë arsye keni mbetur 4 orë jashtë ambientit të Partisë Demokratike, sepse ne kemi lejuar, kërkuar dhe bashkunuar plotësisht për zbardhjen.